Rreshjet e dendura të shiut risjellin në vëmendje dhe frikën për shembje të hidrocentraleve, por Emin Mysliu, ndër projektuesit e parë të digave hidroenergjitike në vendin tonë, thotë se nuk ka vend për panik, pasi ato janë të sigurta, por megjithatë veçon dy raste më të këqija të fatkeqësive natyrore që mund të sjellin pasoja në daljen e situatës nga kontrolli. Është prurjet një herë në 10.000 vjet dhe përsa për këtë tërmeteve duhet të jenë në ndalë. Edhe kryetari i Komitetit Kombëtar të Digave të Mëdhar, Janë Jovani, flet për diga të sigurta që i bëjnë ballë madje edhe rreshjeve intensive, duke ju referuar lumenjve që kanë diga, siç është Drini, Mati, Devolli, por pavarësisht shtimit të prurjeve nuk kanë sjellë përmbytje. Dhe unë duhet t'ia vë këtë merit ndërtimit të digave që kanë krijuar ato rezervuar dhe në rast për shembull se sa Drini që ka sjell 1500 metër kub ujë në sekond, dhe ky gjithë u rezervua në hidrocentralin e Fjerzës dhe të Komanit, duke mos shkaktuar asnjë përmbytje në zonën e Shkodrës. Po punohet për krijimin e një sistemi alarmi në rast të prurjeve të shumta. Që për çdo rast të prurjeve të mëdha siç erdhën dhe tani, duhet që për t'u lajmëruar në kohë reale dhe online. Dhe po të vini re një gjë. Në këtë aktivitet u shpalos edhe një ekspozit fotografike me digat për prodhim hidroenergjie në Shqipëri, ku në total janë 652 diga, nga këto 24 të mëdha që përdoren për hidroenergjie.